Fight Bet hani kesici ciyete seven dostlar Zeyna Adel Şan. Hej njerës, që ka, jema Goni edhe mirë sa ardhët me një vlog, më t'i s'kom po vloga. Ama sot është një vlog kështë e interesant për shakë se sot kena me pëmsu edhe me gjujt me shigjeta, përshin e këm harkon edhe shigjeta ndor, edhe sot kena me pëmsu gjithë shka prej fillimin që është me bu me gjujt me shigjeta e tënat. Edhe jena këtë në Omni Sport, në Pro Performance, edhe për me na mësu gjithë shka e kena këtë Elmirin, kështë që te prezentojnë Elmirin. Hej njerës, unë jo Elmirin, unë jo, a më funja? Pani, a bëm? E njerës, jom Elmiri, jom trainer, ndërkombëtar i shigjetaris, punoj në Omni Sport, në klubin Pro Performance. Sot më ka ardhë Agoni dhe kena me mësu procesin e gjujtjes. Mas pari kena mësu qysh më s'mu vra, se më në mu vra, armion. Mas ane qysh me gju mirë. Që kam qëta në dorë, dëna me më rujtë më s'me vra dorën. Ose trainer. Po edhe njëtë në kohë me mësu me gjujt, edhe mas e një kena me këshyrë si qysh parohu, si që kërë kena targetin këtë gati për me gjujt me tëmë. Ok? E qartë, që po tonë ju në komendë dërshë nëni se ako me rrugë taj lejtë që pra me nëni. Qëtu veç para shikën ako me rrugë lejtë që ajo. Që kjo është, që që para si me vazhdo mos arrujnë e like edhe subscribe edhe të mësojnë që me gjujt me shi gjejtë. Ok, ta që kena me mësu si qysh me majtë harkën e qysh me gjujt me shi gjejtë e tënat, kështu që one nuk di kur gjejsh. Kur farë levelasi nuk jo mëne. Kështë që për me shpiku gjithë qka, Elmiri nga shpikon se qka do të me bo, qka mos me bo, qka do kështë që Elmiri, ka dhëmë qysh me ja bo harkot. Gjuje. Harko i ka punë të veta, po sen i parë që përdu mja u tregu krejtëve, që është që, në qovë se kena një harkë, qëfar do loj loje, sen i maj rëndësishëm, kur vjen puna të shneta e harkot, po edhe jutja në qovë se bën këtë gabim, është me tërheq penin edhe me lëshu pa pas që gjithë prena. Krejt energia kinetike që formohet, i shkon krave edhe thehen kratë. Peni ma një mënët me të ratu në dorë, mu lëndu. Kështë që ata dojna me majtë me në gjithë. Seni tjetër është që që gjithë atë ka herë kur t'i vendosim në harkë, ka me ndodhë që t'jesht me nara për para. Këtu është që gjithë atë, por nuk dojna me marë. Ka rëndësi edhe kur është puna të forma, që shemojna formën, po ka rëndësi edhe të bashkë garus, bashkë gjujtësit. Për shkak se në që se ti nga në me morë ratë që gjithë, dikush tjetër mënët me të godit. Na nuk dojna që kur me dojtë dikush, jo veç pi klube, se nuk delë ma, ne mënët me dhejkë. E mu shëjtoni, do me thonë, edhe që gjithëm për mu shka shëjtoni. Drejtë që e mu shrujnë. Drejtë që e mu. Oke, këtë ras drejtë që e Seni tjetër të nash pjanisi me punë, për shkak se nuk kam nevoj me t'jep kejt dhanat për mbrojtje, se nuk ka njerës tjerë që mi lëndu, pës mu trajnerit. Dhe me tonë pozicion... Qa të me gëndë? Seni që kësha pas qef të ja gënë me majtë men, është pozicionimi kombe. Okej. Ose kombe, barës qështë. Okej, hajde t'i këshirëm kombe që qështë manë. Hajde t'i qënë e jëmë të majtë në merën. Stilin e koreanve që e mësojnë anë këto, kombe ose kombe, kanë me qenë përbol njëna tjetërës, edhe gjënë sojën kratë. Dhe me thonë qëto e mojna për me pos një stabilitet sa matë madhë gjatë gjujtjes. Edhe më konë 90 shkallë me targetin, dhe me thonë. Po. Dhe me thonë, shpotëla ose kravaruri do të me qenë përbol me targetin. Shumica e shigjetarve, dhe me thonë 80-90% e tëmve, me kra dominant jenë djath taka. Okej. Në rastin që jenë majt taka, ne vishë ja u kalzojnë atere. Pësa, nuk mundem i shpiku djath majt taka marë? Jo, mundem i shpiku, e këna një hajgore me të stërë. Shqyër jem djath takë, mirësht, djath takë jem, mirësht. Seni tjetër që është shumë e mirë me majtë menë është që harko vendoset në komën e majtë. Okej. Edhe apet mu lidhë me faktin që shumica e shigjetarve jenë djath taka, harko matë me dorën e majtë. Do me thonë që ose je djath takë, harko në mojna me dorën e majtë. Me dorën jo dominante, pibjen. Po, dora e penit ka me konë dora e djath. Edhe tre gishta që kena me përdorë për me ngre penin kanë me konë tre gusi i mesit edhe ju nazës. Mos ga bëllim i ndru. Një fore flisht të agonit të ka vjen, ma mirë të kalojna se menja e flisht të agonit e flisht këtë videon. Vazhdo nja me videon. Shizeta i ka tri flutra, flashing zë anglesht, na i tirim flutra shqe. Njona e ka gjithë një ngjyrë ndryshe, që ata gjithë kena me vendos ka vetja. Kur të vendosim shizetën, të heresti, dhe me thonë pushimori e shizetës, kena me vendos flutrën e bardh ka vetja. Qëto e thire më anglesht knocking point, që shpesheni që kja pika midis
qëtën vetë gumës e kësajt hekret, është knocking point. Shqip, më në mi thonë, veni ku vendosët dëmzori, që është ka gjani e më një galë, okay. Që të si ma mirë me përdor knocking point. Okej, okay, për janë që në qëtë, ja? Shqita e ka dëmzorin, ose nukon, okay. E cila vendosët knocking point. Edhe gjithmonë me majtë men, që e bardha, ose flutra me ngjyrë ndryshe, gjithë është ka vetja. Mhm. Tashti, harkun, që shdojt do të me majtë në komën e majtë. Harku e ka një lakim këto, po e shëni. Po? Këto vendosët dora. Dorën e majtë e pështetim lakim. Edhe, mani, knuckles, i kthejna 4-5 shkallë. Kena mundësën që gjatë gjujtjes, me pas dorën pak ma të këthyme, që mi dhonë vetit hapsir edhe larkësi pipenit, se nuk dojna mu vra. Agonit ja kena vendos një mbrojtëse, se kjo është filestar, po dhe si trajner dojt me mojt men me vendos një. Po, okay. Po është siguria mbi të gjitha. Po, wink wink. Do me thonë tashti, qysh po dojna me bojt zhujtjen. Okej, okay, hajtë tash zhujtjen të mësojna. Zhujtjen. Me dorën e majt, kena me shty ka targeti, si me dasht me mrit diçka. Okay. Po nuk guxojna me divrit shpatullat, komt ose najsen me anuani, nuk guxojna. Po. Për shkak se na vjen një stabilitet i madh për me gjumë hark. Domethën sa më larg me shku, po tu na njëtin vend. Po, domethën veç me shty. Okay. Po ti mundu me kap diçka. Kët rast na veç e kena në kap, portën, te mbajtja. Me tre gishta thash, tregusit mesin u nozës e kena një nyje. Nyja por vendoset tre gishta në shizit. Okay. Okay. Do me thonë varësish për stilit që gjujna, mënët mu vendosë qëto, këto, përmi, një gisht përmi, një gisht, dy gishta për fundri, kej dalëm për stilit që gjujna. A më mësët, stilin që kam ja mësu është një stilit tjesht, edhe që jep rezultat mirë, edhe përdoret për me mësu formën, që me kalu edhe në harë që pak ma të fuqeshme për gara stilit olimpik. Është, oh, rosh zeta. Po çka është hark i olimpiadave? Çto i përdorin në olimpiada? Na kena një thjesht, çto më atlet për me përdor. Që domethënë krejt kjo, edhe kena më mësu garant çata me një gisht nal, dy gisht apo është apo? Po, kena më provu agonin sa ka fusi me ngri penin asti harkut. U shkum fitness, besa ne shumë mësu pak, besa që më ngri. Më më ngri. E kshiru. Me dorën e majtë shtyna, me djathtën tërhiqim vi drejt. Derit na vjen dora, do me thonë knuckles, apet anglisht për referona, nyja, te mollëza. Okay. Na vjen një pik referente në trup që ka me shku gjithë dora njejt. Për shkak se sporti që bja mësoj sot, është sport i repetivitetit. Përsëritjes. Po, përsëritjes. Do të me bërë gjithmonë njëjtën lëvizje që me dalë rezultate njejt. Për fillestar mu nuk manina e rukë murin, dritën e shkun çabën. Për sa kohë që shigjeta që ndjekti vend afër gjëra tjetrës, jena mirë. Për shkak se na të bëu lëvizjet e njëjta, që rezulton rezultat njëjt. Ai ka ndonjëherë ndaj kush me zhvit mbrapa? Që shpeshë keq ato pikat e bardha, mor. Që është targeti këtë? Që ku pas ka pika bardha mbrapa që pas kanë lyk këtë. Krejnë që ato janë për shkak filestarve cilët kanë nga bose, janë lodhë dhe ka dëviju gjujtja. Ose kanë qinë që gjithën, kesh. Të këshyrum. A e provojnë është tash hajtë të bojnë një gjujtje, të këshyrum. Okay. Do me thonë, që shtash, me dorën e majtë shtyna, me djathën tërheqim vi drejt, deri të ofë kruzës, edhe e lëshojna. Edhe, që ku ka shku shigjeta e parë, ka shku... Qëke halon të kuqen është, kështë që... Qëtë... A mëruna me ndru? A? Se të shtoj, a gjonit ja për më bëzë një kohë. Hajde, mëllon më së më nësë. Është që kjo të rrethi i dytë, jo të rrethi mesit, po të rrethi i dytë është. Ajo është veqe. Veqe. Me po me gjuhi dhe një tentativ, okay. Tash kafes të më bërës. Okej, okay, hajde. Tash me gjuhi apet ma ka agoni më një. Hajde, mëno edhe ma në mesit që kjo. Po, që kjo është, faktikisht kjo është hala një në kufi bashkë është. Në kufi në zihet pika ma e nalta. Edhe në gara, po edhe për si të kafen që kime masit. Okej, okay, hajde. Okej, okay, hajde të provojnë atash one me bu. Të provojnë one me gjujt shizhetën, hajde. Okej, okay, shtash me morjen teme ka me përdojnë maksimum për me gjujt shizhetë. Okej, okay, që ka vëtëm kema spari, është me lonë kontë në sakral, që kjo ke hapi bot. Hapi dytë ke me majtë harkën të koma e majtë. Gje majna harkën të koma e majtë. Marëm një shizhetë. Sa më ndër, që në marë në qëtë të kalterëtën. Edhe, kena me qitë këta dëbardhen, që është në gjyra e këndërt, te mbajtja këtë dhe këta ka trupi jonë.
Ok, edhe këto kena veshti këtu mes të qaj milking point, da qaj... Ok, që të hini? Hini? Eshtë tina? Eze, me një eflit që apën. Edhe tash, kena veshku qështë të... Edhe që ka që kemi majt në angle dorën. Edhe e qëmina dherite... Dherite... Ok. Në është ta i ki gishta pak për mi shizite? Në është të komoci, adi që ka t'i lërin qështë të? Qështë t'i lërina? Edhe... Do të me majtë dherit e dhëmëzore, okej? Okay? Dhe qëta, jo mirë. Shumirë. Shumirë me shë dhe qëta. Dhe qëta, do të me majtë dorën e majtë thoma këpara, edhe ma si dorën e djatë e të rejpën. Okej? Okay? Okej. Okay. Që kjo është zhujtja e me parë, edhe të qëta që i tregoj, mere kamerën në dorë, edhe në që dhejë që shëm të i zhujtë direkt. Okej? Okay? Shpresojnë që o mirë. Okej? Okay? Zdi me targetu tash, që e është problem. Gishti madhë, që do të kemë bu me gishti madhë? Me lonë me pushu, nuk e përdorim hes. Okej, okay, s'përdorim. Qaja. Ta shë tërhiq. Okay. Vi drejt, vi drejt, vi drejt, deri të ashti mullëzës. Halo, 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 halo. Shumë e të në drejt. Halo. Që gëtë? Okay. Bojl, betali këtë që gjithës e vendosë nërë dvejlën. Edhe lë shanë. E lasja që lu. Ajde. Jëmë njërë në borën. Se që kjo është zhujtja jemë e borën. Edhe gjujtja e me parë është jashtë. Ej, është pak ma mirë se gjujtje të tjera me të parat. Që, njerës kanë gjujtë jashtë, po nejësi, do me dojnë që kjo është zarë në gjithë në lojera olimpika. Që kjo në gjithë një pikë, jo në dy se ka prejkë vinë. Dy në gjithë? Dy pikë. Se një tjetër agonë, që është ta kë, do është që bryllin me majtë në vinë. Edhe në me thonë, nështë a duke na ma mirë këto. Okay. Bryllin me majtë në vinë drejt. Edhe te ki hiperekstension krahët të te brygje. Të zgjoti. Do me tonë del pak ma knej. Okay. E ka një numër i njerëzve. Te mënësh me thy pak brygjen që me make up për pikën normale që e ka njerëz. Po në kupton? Po, që me kur magi. E pasan do me tonë krahën e gata. Dhe jo vetëm kranë. Heja gana, për nalësh bre me foret fleshta, në myte me foret fleshta. E mërëm vesh, okej, okay, e mërëm vesh. Ma shdojnë na me video tash. Edhe nejte, qa vore, qa është kjo video kështu, qa ka bod me kjo video kështu. Qërë mërëm këshilën, është do me thonë me majtë bryllin ma naltë, edhe me zxot do me thonë gjyksi ma shumë, si mund së djeku më shtru gjyks. Edhe një këshilë e kam shumë mirë. Po? Do është me nejtë si që shanë. Është këshilla ma mirë si unë ata jep. Dhe me thonë që se na në mushim krahërurin ajo, gjyks ata e krejt, gufëm, po? Nuk kena me boj gjyqjet mirë. Për shkak se mënohëm që peshën mës me qunë muskuj. E kjo ndodhë në që se jena shumë frymë në ajo. Dhe me thonë mënohëm që me hek ajerin, pak të në 80% ajerit me hek 20 milion, ta shaki aty në ajo nuk shumë. Di. Me okay, okay. Edhe me nejtë qështë të qërën, ajo? Okay. Dhe me thonë shlirë, krejt. Hajde që provojnë. Si gjelatin do është me konë. Artit, shoutout artit. Tërhes, tërhes, qëtë një majon e vëllur, tërhes tash. Ti kime tërhes deri të më në balë. Mirë është, shënje stra, shumë. Shumë, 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 shumë. Nja, dy, tri. Prap jashtë. Grupe. Prap është jashtë, prap është pika e zita. Moj me rogë një mërana me gjujtë. Okej. Okay. Kime bo edhe një gjujtë jeme ndim temën, ka forma. Edhe kena me po dalimit. Ok, ajde ta është e bëjna... Të përdojmë stok portokallëve, nëse... Ok, e meritan edhe kjo më përdojmë. Si trash, ma poshtë, pak ma poshtë pej knocking pointit. Ok. Edhe shty. Në shpak se që këtë ra. Shty si me mri, edhe tërhes tash. Tërhes, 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 tërhes. Shënje stra, pak ma kmajnë, shok. Yeah! Edhe këqyrën me... Qëka kërën vema? Let's go! Qërë janë i reagimin për një super zhujtje, e? Qërë, qërë, që këtë sa është që këtë dhe të dhejtë? 9 pikë. 9 pikë është që këtë? Është rreth i mrenshëm, edhe rreth i mrenshëm i të mrenshmet është X. Do me thonë, është dhejtë që e plotë, në që si e ngara dhe do të ki rezultat në zashëm e dikën, në basë të me zhujtjeve, më nëshme ditë kështë është fitim tarë. Oke, okay. Sa X a e të i edhe të përpojnë e qëtash më njërë, qërëm se një qëtash, se po mduke qëtash e mësova mduke qëtash e mësova. Let's go. Okej, okay, qëka ka vetja. Ajde, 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 ajde. Halo, halo, halo. Tash e një stranë, qështash, mojën e shizite se vendus nërë dhe erdhen pisoj distanse edhe lëshan.
edhe një super gjujtje. Qëke kemë mira? E rruga të kuqe. Stazhës dhe kuqe, qëke është e rruga në kofin të kuqe? Që se ka rrugën vi, në gjithët 8 pik. Qëke është 8 qënë? Një pik ma pak. Që për një fillestar është shumë mirë. Okej, okay, është mirë qëke? Përfezoj që është mirë. Okej, okay, qëtash kena me bo edhe një pamjet të gjujtjes olimpike, kena me pojnë mirën me gjujtje olimpike të aman. Edhe, ja, yeah, që kjo është, hajde të këqyru me lëmer që është gjuhë një gjujtë të aman mirë, jone. Jone, mone mirë kesh, unë e super jam, qërën edhe njëre. Super është kem, pëmbëqen vetja. Pëmbëqen vetja që shpo gjuhë, jo na i sen tjetër, mos keqë kuptojnë. Hej, ju marrë ma të usë edhe unë me mbrojtë, me parë zmure, me zëta. Dhe ta shkom ja o demonstru juve që është gjujna me stil olimpik. Unë e ku morë elastika, përshkak se mu harë ku mbjen tokë në që se nuk e moj me elastik. Ok, që përshënjë është e moj një elastik me të gjishti tregusë dhe gjishti në matë qëte? Kena sajt, okay, ka... stabilizator, plunger, shumë komponent atyrë që në animojnë për me bëjë gjujtjen. Edhe kërësoria këto të e moj në trigishta këtu. Po. Çka? Okej, okay, për juve që nuk luajnë Valorant, se ne luajmë shumë Valorant, është një agent aty, është Sova, ajo është shigjetar, kështu që unë jam Sova në këtë rast. Edhe pse Sova nuk luaj kurrë në Valorant. Po, okej. Okay. Hajde të këshirom çu shkon një gjujtje olimpike. Hajde. Do të thon, është gati njëjtë, veç do dallimet vogla i kena. Ku e vendosim dorën, do të thon anchor pointin, agone e ka pas te moza. Unë kam e pas në jawline, do të thon mjekër. Seni tjetër është që shkena me vendos gishtat të peni. Një gisht mu më shkën mi shigjet edhe dy nërë. Okej. Okay. Shigjetën e kom vendos. Me dorën e maj, prapë shtyna. Ka prona pak për para. Shtyna me djaftën të rejsi. Edhe të gjuja. Peni me vi drejt, dhe të ashtë i mëzë, edhe i shojna. Edhe që ke shok dartë. Shok dartë! Se shok dartë e ka të sova atë. Okej. Okay. Që përshini e para ka shku në kofi me të kuqës edhe dvevës. Provojnë atjera. Ok, hajde të këshirëm tjera që ka përbun. I ka edhe dy gjujtje tjera. Po shpejt, po shkon. Ok, që kjo është mes. Nuk e dija është sakt të x-i, a është të nonqi, a të dhejqi. Po hajde që e shumë edhe të tretin, po shpejt është ka shkon që gjitha asë me sys po mëjme po. Ase pjesat e syve s'po nga kapin. Okej, okay, edhe që kjo është e verë, edhe me dojnë që të jenë tre gjujtjet olimpike, që të jenë shok dartë, edhe scanning. Okej, okay, që kjo është, po që kjo paska rukë niks, paske rukë niks. Let's go. Shumë mirë. Let's go. Edhe plus në emocione të agonit. Okej, okay, që kjo është niks edhe dy nonqe. Dhe me thonë dy nonqe një dhejtëshe. Okej, okay, super. Që është rezultat okej. Okay. Shumë super është. Pistonë, okej, okay, edhe plus ma larë ka gjujt, më sarojna. Kështë që kjo është krejt me shigjetan. Nëse dëne edhe jo, në ardhë edhe me gjujt këto me shigjeta, është Mitrovic Omnisport, e dini ku është Omnisporti, nëse nuk e dini është të parku i shtetit, të kej, edhe mundin me ardhë edhe me gjujt me shigjeta e gjithë shka, ose me kontaktu të që e keni jo pro performance, okay, e keni në description. Apo? Pro underline performance underline Edmir, faqja për shigjetari që e menagjojon. Pro underline performance është komplet veni edhe Steven e keni edhe për trajnime atletike edhe shigjetari. Mirë se veni. Okej, okay, që është, po përshpesit si ju ka pëqy, edhe nëse dëni me po alo vloga e cilë sene, komentoni poshtë. Edhe jem, që është prej me, prej sofës, prej Agonit edhe prej Edmiret Shqimi. Agon Gashi, Mitrovic. Peace.